Kjo është dëshira Subashi, antarja e re e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e cila është bërë shkak i një debati politik mes opozitës, Këshillit të Lartë të Drejtësisë, institucionit të presidentit dhe kryeministrit. Dita e pare punës i antare e KQZ-s për ish-gjyqtarën e gjykatës së apelit është shoqëruar gjatë mbledhjes së radhës me reagime nga ana e përfaqësuesve të opozitës. Përfaqësuesi i Partisë Demokratike Ferdinand Pone tha se zgjedhja e zonjës Subashi ka pritur formulën që parashikonte sipas tij një tjetër përbërje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ne kemi mendimin se mos aplikimi i formulës që parashikonte në 22 kodit zgjedhor, sikurse e kam ngritur edhe për zotin Toska, e dëmton seriozisht, le të themi, të gjithë procesin zgjedhor, vetë integritetin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe ruan në një lloj mënyre, në mënyrë tepër të ndjeshme dhe thelbësore, avantazhet politike që mund t'i vinë njerëz forcës politike të rëndësishme në proces Partisë Socialiste nga transmetimi me lehtësi i vullnetit të saj në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe pasaj në të gjitha hallkat e tjera. Shumë më e rëndësishme se sa emrat e personave, ja është vetë procesi zgjedhor në Shqipëri, është integriteti i zgjedhjeve dhe institucioneve që dalin prej tyre. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Iliran Cilibashi gjeti rastin i përgjigjet përfaqësuesit të Partisë Demokratike se po ushtrohet presion nga një institucioni të pavarur siç është ky komision dhe se debati politik i krijuar nuk duhet të cënojë punën e KQZ-s. Unë konsideroj që debati që bëhet në lidhje me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve është një debat në të cilin Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk merr pjesë në mënyrë absolute. Ky është një çështje e cila i takon institucioneve të tjera, i takon klasës politike shqiptare, ne nuk kemi asnjë lloj komenti. Ne jemi duke bërë punën tonë me përgjegjësi ligjore dhe përgjegjësi qytetare. Unë deklaroj të paktën personalisht se ndjej veten mjaft të fyer nga komentet që bën kushdo qoftë ky leadership politik. Antarja e re e komisionit Dëshira Subashi ka qenë e prerë në përgjigjen e saj të vetme me përshtypin se ajo tashmë ka nisur punën. Ju e shikoni që sot isha në punë. Zonja Subashi la të kuptohet se nuk bëhet fjalë për një dorëheqje të mundshme të saj nga ky post, ashtu siç u sugjerua nga disa juristë, të cilët e shohin këtë si një mënyrë zgjidhjeje të kësaj situate.